Shqyre. Jemi në shqyre në spektaklin tuaj këtu në Odo, në Radio Televizionin 21, duke falendëruar nga zemra gjithmonë sponsorët tanë, ata që janë mbështetja ju në mirë. E në vazhdim do të kemi një mysafir të për të veçantë, si çdo javë. Për herë këtu do të defilojnë emra që na sjellin gjëra nga më të bukurat nga jeta, suksese, përvoja. Një i tillë sonte vjen, zonja zotri, për ju, për ne, për të gjithë, një doktor i nderuar, doktor Ilir Kurtishi. Doktor, mi serve. A mujte? Po, po. A u luve? Pak. Si ka luve? Mirë shumë. Si fëmi e kështë zedhë për doktor, apo? Realisht, ka qenë edhe një dëshirë në shtadhe e gjyshit, dhe pastaj jem rritë me një familje ku kanë kanë pas mjekësin si profesion dhe më basë kësaj pastaj... Mirë, se gjyshi ishte me profesion, gjyshi ka qenë atë po, me fakultet filozofik dhe pastaj dëshira ti pasion i madhë që fëmijët e ti do të shkollohen dhe ndori e nga ta të bëtë edhe mjek dhe qëllon që një piti pra unë dhe pastaj edhe vlau kështu të ndjekim rrugën e njërit prej agjallarëve dhe ne të vazhdojmë fakultetin e mjekësisë. Baba ishte... Gjukatës, avokatë për pasë? Po, po, ka qenë do të jurist, ka punu si avokat gjatë kohës, kër i kanë qitë jashtë institucionet të betën në rrugë krejtë, dhe pas taj, pas luftës, ka vazhdu profesionin si gjukatës. E kam pa që ja ke uru, e ke përgëdhelle, e ke shprejt gjithë dashurin e botës për nonë një jetë tërë në mjekësi? Po, nona do të ajo është ajo kryesore a cila edhe nga ka shty, gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë jetës saj, me një mund shumë të madhë sakrificë, në ka orientu zbashku me babën, po nona mas shumëti, dhe ne kemi përshafu profesionin i mjekësis, dhe nona një jetë tërë, gati 26 vite, ka qenë s'ka punu shërbim shëndetësor, dhe është e do të si teknike farmacis, gjatë gjithë kësaj kohë, ajo ka shërbim për populatën. Në për libra të mjekësisë. Po, do të lidhja parë, do të edhe pas gjyshit dhe pas taj kontakti edhe me nanën dhe profesioni nanës, do të kontakti mu i im me barna, me mjekësi, do të edhe me pacient ndryshëm, dhe më ka dhe një dëshirë të madhe, një zelë që të vazhdoj të rasoj rrugën e sa. Me shku në mjekësi. Po. Pas taj shkodhë në shkodhë të mesin mjekësisë në Prizren. Kom po, kom vazhdu do të kjo viteve 9, 3, 4, drejtimi përgjithshëm. Drejtimi përgjithshëm. Në realisht në fillim kom shku profesionin në nanës, gati një vite kom kry farmaci, dhe pas taj kom po që mund t'jepi do të dhe dëshira ime është mjekësia dhe kom vazhdu mjekësin. Dhe jem regjistru pas taj vitet 96-97 dhe kom përfundu. Pas përfundimit luftës, këmë vazhdu do të ato vite që më kanë betë dhe këmë përfundu fakultetin. Më thonë, pra, shkollën e mes me me kry në shtëpi shkollë? Në shtëpi shkollë, kurse fakultetin do të kemi fillu në shtëpi. Krejt në shtëpi, a jo e ke fillu e ke mbaru në... Po, po. A je këthy, mirë, e ke si ju e këte... Po, do të ka qenë një gëzimi ma, do të këthemi në... Me pas notën përfundimtare, mesatare, 9.95, sa, veç një 9 që duhet me pas, ha? Në në lëndë dhe ke pas? Ato e këmë pas realisht në mjekësi interne. A mjekësi interne? Po, dhe ka qenë do të një mirë. Profesor të ndëruar, kur në dëgjojnë, thujnë, o, pse pe përmenin, vese rrejtë se ja japë. Jo, jo. Ka qenë një do të mirë, ne kemi pas zelë të madhë për mëpsim edhe me një përkushtim shumë të madhë, dëshirë shumë të madhë, kemi mbaru fakultetin dhe kemi përfundu me sukses dhe pas taj kemi vazhdu profesionin. Vazhdove me punu me njëherë në... Po, realisht si njëherë si pjesën e stajit dhe me njëherë... Atë në alen me njëherë? Po, jam angazhu si asistent në katedrën e fiziologjisë. E fiziologjisë? Po. Aty ku i edhe tani profesor? Po, aty jam tash do të mbaj ushtrimet me lëndën e fiziologjisë dhe ligjeratët. Që di pëse unë mendoja që ti jep onkologji në... E, onkologji në kam specialitet, dhe jam specialisti i lëmis onkologjisë, gati... 12 vite. Ku specializove? Kom baru një pjesë specializimit në Shkup, një pjesë në këtu në Kosovë, dhe një pjesë kemi bo trajnime do të një Itali dhe në Kroaci. Kroaci, Zagreb. Zagreb. Moni për shtypje, gjatë studimeve këtë qenë Amerikë? Po, kam qenë do të gjatë një programi si Student Exchange, do të vitin e fundit studimeve, me tre kolegë, kemi shku si një
si këmbim studentor, po, do të kanë qenë dy Amerikanë këtu dhe ne katër kemi shku atje, kemi qëndru për gati 6 javë dhe kemi marrë një përvojë të mirë, kemi pasë si është organizuar atje dhe sistemi shëndetësor, ose si punojnë klinikat e mëdha dhe me renome, dhe pastaj dëshira për me dhonë më të mirën në lëmin e shëndetësisë ka vazhduar dhe më shumë, dhe pastaj normalisht... Edhe u kleva, nuk u ziklut me vetë atje? Jo, realisht jo. Po, ma për shpisë, dhe pastaj kemi vazhduar, kemi marrë specializimin dhe kemi dhonë maksimumin atë lëmin tonë. Si asistent, po pregatitesh për profesorën e fiziologjisë, njërën nga lëndët më voluminozë të fakultetit të mjekësisë, në realitet, me gjithatë të zgjodhe specializim onkologjinë. Në periudhen kur bota mas shumë të vunë në këtë lëmi, kur akoma kanceri, kur bëhet fjalë për kancerin, është një diçka që na fut frigën, është barriere madhe, është bjeshke pakalushme akoma, e zgjodhe vetën nga dëshira që ti është bashkë në linjën e parë të luftës për shëndetin e njerëzve? Realisht, ne kishim ide tjera, pasi që lëmija onkologjisë akoma nuk u përmend, ke Kosova nuk kishë atë lëmi dhe ne pregatitëshim për lëmi internistike, por në një moment me një përkushtim shumë të madhë, të cilin e ka bërë profesor Gjavit Bicaj dhe ka nxjerrë do të lëmin e specializimit nga onkologjia, ka punu në atë plan program dhe në një të nko, ka qenë dëshirë e madhe ti ja shumë dhe përkushtim jetësor, më stemi, i profesorit që të ketë onkologjia. Akoma e ka, po. Dhe a i ka meritat jashtë zakonshme do të në fillimin e specializimit onkologjisë, dhe pas kësaj, pa dalje se lëndës si specializim, dhe aty me njëherë me qenë se ishte lëndë e re, ne duke parë se një pjesa më madhe mërshin lëndë internistike, ne vendosëm një grupi i kolegve të marim këtë lëndë, sepse ishte edhe mundësia e shkollimit ose edukimit jashtë Kosovës, dhe një të nko nuk ishte në Kosovë persona adekuatë të cilët do të merin me këtë profesion e nevoja ishte shumë e madhe, pasi që deri se kemi përfundu në specializimin, shumica e rasteve do të smurve me kancer në Kosovë, janë trajtu në Kosovë qoftë nga kirurg, nga internist, nga mjek të lëmive të ndryshme, por jo nga specialist adekuat, ose kanë qenë të trajtuar jashtë Kosovës, dhe kjo ka qenë bare madhe shumë për shtetin, sidomos për familjen rrëtë të parë, për pacientin, familjen dhe për shtetin, dhe sot, për shembull, ne jemi krenar me punën që e bëjmë klinikën tonë dhe nuk jemi asnjëherë të mjaftueshëm atë dhe dojmë të bëjmë më të mirën dhe angazhohemi që të kemi do të përmirësojmë edhe më shumë edhe shërbimet, edhe qasjen ndaj pacientit, ndaj trajtimeve moderne të cilat për ditë në botë realizohen dhe për ditë dalin do të sfidat të ndryshme, format të ndryshme të mjekimit të cilet kanë impact direkt në jetëgjatësin e pacientit. Do të flasim strikt për këtë, por sa onkologë jeni tash? Realisht në klinik ne do të punojmë si 13 onkologë, jemi në pjesën e trajtimit medikamentos dhe 7 specialist të mjekimit ose punojnë mjekimin me rezatim. Pra komplet jemi 20 dhe kemë dikun 4 specializant të cilët mërënda 3-4 viteve të ashmë, shpesojmë të apërfundojnë specializimin dhe të në bashkanëgjitën neve si ekip. Kësaj ëndrës e profesor Gjavit Bicës që në vitin 1985 është organizu një turne muzikor, të gjitha të ardhurat me shku në fondin për luft kundër kancerit. Shoqata për luft kundër kancerit, dhe që atëherë, profesor Gjavit Bicaj edhe maherët, ka bolë luft të pafun, kështu të pandërprer për kriimin e një institucioni, një instituti onkologjike, kështu dhe që tash e kemi kliniken onkologjike, sa ju ka realizuar? Realisht, ajo ju ka jetësu me kriimin e institutit onkologjisë, me gjitha probleme dhe vështërësit që i ka pas, do të desa është kriju ajo dhe një të nko, jo vetëm problemi ka qenë infrastrukturor, po dhe problemi njërzor, po dhe të krijimi kuadrove, dhe në vitin 2010 krijohen kuadrët e parë, ose onkologët e parë, të cilët fillojnë dhe marin
për si, për do të tajtimin. Goxha e re. Goxha e re, do të gati edhe 12 vite. Në qatë turne e kam njoftë mirin. Ja kam njoftë, e kësha njoftë ma heret. Nëse mujna me thonë e kom zonë, qatë. Gja qatë në koncerteve, një notë pa të me majtë, tha, vada po. Ani, në shta s'ka gabu. Si kanë qenë ballafaqimet e para? Ti ishe një student i shkëlqyeshëm, vërtet, i niveleve shumë të larta, edhe që gjithçka e bazoje në punën shkencore dhe zakonisht, unë flas edhe për përvojës time, na kemi shku në kirurgji, interno, me i zonë këtu, gjinekologji, këtu të mëhoja. Kështu, shkove në onkologji, bashkë interesante kjo. Qështë kanë qenë ballafaqimet e para? Real, me të smurit, realitetin tjetër? Ka qenë fillim shumë sfiduse. Do të momentin kur kemi fillu si specializant, do të ne kemi pa pacient të cilët kanë një gjendje jo të mirë, me të cilët kanë një vujtje shumë të lartë, një mjekim shumë të sofistikum dhe rigoros, dhe pastaj në rastet të cilët dhe nuk përfundonin ashtu qysh mjekësia ose qysh mjeku planifikonte, do të ajo gradualisht e ne ka kriju një gjendje të veçantë që ne të bëjmë maksimum që të përgatitemi edhe në aspektin psikologjik, po dhe profesional, që për pacientët tonë, kur të kthehemi në Kosovë, të trajtojmë mënyrën më të mirë të mundshme, dhe me shumë sfida, do të me shumë peripetit të cilët do të balavqohemi ne gjatë trajtimit këtyre pacientëve, dhe realisht do të sfida më madhe ka qenë kur ne kemi mbaru specializimin, se deri sa atëherë nuk kemi pas shumë obligime dhe përgjegjësi, por momentin kur ne tash do vendosim, po, kur ne tash vendosim për mënyrën dhe llojin e trajtimit, do të viti i parë i kur kemi mbaru dhe kemi fillu të punojmë si specialist në lëmin e onkologjisë, ka qenë shumë sfidë. Sa që ne, ndoshta, shpesher dhe gjumi nuk nga zinte, se si po nashkon puna me pacientin, si do të ketë efekt terapia të aj, si do të apërballon, do të një sfidë shumë goxha e madhe dhe kemi qenë do të 24 orë do të vigjilent në trajtimin e këtyre pacientëve dhe gradualisht, pastaj, duke trajtu një numër të konsiderushëm të pacientëve dhe duke urrit do të kërkesat e pacientëve, duke u rritë nevojat e pacientëve, duke u modernizu format e mjekimit pacientëve, ne kemi mbri në një stat në cilën në bas të përvojës sonë, ne kemi i realizojnë do trajtimet të veçanta të pacientëve me smundje kanceroze. Për pos, rasteve e që numri tyre është relativisht i vogël, të cilët ne nuk mund t'i trajtojmë në klinik, nëse bëhet fjalë për ndonjë formë të veçantë rezatimit ose ndonjë formë të veçantë dhënjes, ndonjë ilaçi direkt në një organ, kur edhe vendet e rajonit realisht nuk i kanë ato metoda dhe ne rekomandojmë rallëherë për me shku jashtë vendit. Shkuri jashtë vendit, në. Në realitet, jini bon një staff një që unë flasë si i jashtëm, kam dëgju thjesht lavdata për stafin tuaj për onkologjin, ku ke qeni kohë dhe drejtër? Po. Sa mandate i majtë drejtër? Kam qeni një mandat. Një mandat. Tre, sa zgatë? Tre vjetë? Tre vjetë plus 5 muaj desa, është bërbartja kompetensave të 5 muaj do të kolegu, dhe kemi vazhdu punën e mire cila është bërë më herët, dhe shpesojmë që edhe në të ardhmen, kolegu do të vazhdoj do të punën e mire, pasi që onkologjia është, realisht është, një lëmije veçantë dhe ka një staf të jashtëzakonshëm, si në aspektin profesional, edhe në aspektin njërzor, qofshin ata stafi mesëm, ose stafi i mjekve, pra i nivelit specialistik, pra janë të përgaditur për shumë sfida, janë të edukuar mënyrë adekuate dhe janë të mveshur edhe me aftësi profesionale që pacientë qytetarë të Kosovës të trajtojnë mirë të dinjë të eqme dhe të mirë fjellët. Masi jemi këtu dhe folëm me pjetet, do më thonë, për kolegë tuaj, për stafin tuaj, për klinike në onkologjike, edhe që mos më këthy edhe njëherë, a mujna me flejtë rahat që deri në një shkallë të caktuar ashtu si që bëjnë, që thatë dhe vendet e rajonit, kemi atë ushtrinë, atë armatën që i delë për balë mundësive për një shëndet tonin më të sigurt,
Në këtë drejtim flasim. Realisht tek detektimi, zbulimi, tek parandalimi apo edhe shërimi i kancerit. Atëherë sa i përket punës që bëhet në klinik, është punë e mirë, punë do të e standardizuar, e protokolume, do të punë në bazë protokolleve ndërkombëtare të aprovuara, qoftë në Evropë, qoftë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne punojmë dhe me çfarë protokolle? Absolutisht. Çfarë na dëgjojnë njerëzit tonë, le të fitojnë siguri në këtë drejtim. Protokollet që përdoren në secilin vend të rajonit, pra ne përdorim qoftë ai protokolli që është në krejt botën globale NCCN ose ESMO, dhe në, do të me modifikime ndonjëherë të vogla për trajtimin adekuat të pacientëve dhe vazhdimisht i kemi rekomanduar dhe sugjeruar që pacientët mos bredhin jashtë Kosovës nëse kanë ndonjë hall në këtë aspekt para se të vinë klinikë të onkologjisë dhe të marrin mendim se a mund të bëhet ai trajtim te ne apo jo. Dhe deri tash do të numri realit goxha i vogël i atyre është që marrin trajtim jashtë vendit ose kërkojnë që dalin jashtë Kosovës për ndonjë formë të veçantë mjekimit. Dhe këtu klinika onkologjisë do të mendon që të ardhmen do të stafi jonë do të kemi do të shërbime edhe më kualitative, edhe të edhe infrastruktura të rregullohet edhe më shumë dhe të kemi do të një trajtim bashkëkohor të këtyre sëmundjeve. Sa i përket të përmendjeve parandalimit apo zbulimit të hershëm, është bërë goxha, nuk kemi të kënaqur, duhet bëhet edhe më shumë. Veç ajo shaja që e kia, vet ajo shaja që e kia realisht, aty, po, është një farloj so, sensibilizimi për parandalim. Po, me muajin tetor bëhet më shumëti, dhe këtu kanë kontribut të jashtëzakonshëm disa shoqata, të cilët janë përposh shoqatës profesorit Gjavit dhe shoqata tjera të cilët kanë avoku, sidomos nga vitet 2007-2008, që të ketë edhe klinikë të onkologjisë dhe të femrave të cilat vuajnë me kancer gjidi të keni trajtim të dinjitetshëm, dhe këtë kanë bërë goxha hapa dhe do të është sensibilizu opinionin mbar, dhe edhe qeveria dhe ministria do të kanë da fonde, kanë da buxhet veçantë për trajtimin e këtyre smundjeve, dhe kjo është bërë do të kove të fundit, viteve të fundit edhe me propaganda të ndryshme, ligjërata të ndryshme, me informim të ndryshme, edukim të ndryshme, mjekët e klinikës sonë, por dhe shoqata tjera do duke shku, do të kanë dhënë rekomandime qoftë live, do të qoftë në përmes mediave, qoftë përmes mediave apo sot është lehtë përmes komunikimit, qoftë përmes faqeve të ndryshme të internetit, të cilat faqe do të jenë do të jo çdo faqe, po, do të jetë adekuat, do të jetë filtruara skencore absolutisht dhe. Apo nga mjekët ton do të ne kemi do të edhe profilet tona do të edhe në Facebook ose Instagram ne i rekomandojmë pacientëve se cila është më e mira. Sa i përket prapë them do të me zbulimit hershëm smundjes duhet bëhet edhe më tepër. Se në Evropë, për shembull, një person i cili vuan nga kancer. Çka duhet me bën një pacient? Bi fjala për më zbulue, për me parandalua, një farloj profilaks e hershme. Realisht një qytetar duhet bëj kontrola rutinore për me zbulu herët. Që janë? Që janë i bie që një femër pas moshës 40-45 vjeçare të bëj një mamografi. Gjithçysh. Pas që realisht kjo duhet bëhet në mënyrë me screening, por meqense akoma nuk kemi një plan të screeningut, dhe obligative me ligj, duhet bëjë një femër, pa marë parasysh, dhe kushdo që në ndëgjon, një femër e moshës 25 vjeçare, duhet të shkoj jën të torë, po qëfar do ditet javës, të shkoj të shërbimi radiologjik dhe të bëjë një mamografi. Njëherë në vit? Njëherë në vit, pas moshës 25 vjeçare. Pas moshës 25 vjeçare. Njëherë në vit. Po këto të rejat, se kemi rastet të rejat? Të rejat, ato të cilat kanë dikon familjet smut, nëse kanë anamnezë familjare pozitive, rekomandohet që ato të fillojnë spari të bëjnë vetë kontrol të gjirit, ose nëse vrejnë do një ndryshim, të bëjnë spaku njëherë në vjet, ose njëherë në dy vjet një ultrazë të gjirit, dhe si pas indikacioneve mund të bëjnë edhe mamografi më tre, femrat më treja se 20 vjet, nëse kanë anamnes familjet pozitive, pra nëse kanë nënën, e kanë tezën, motrën ose dikon familje. Diçka që mund të lidhet me rendin e parë, rrezikshmëri gjenetike apo çfaqen e smundjes. Apo të rënditjes në. Po, dhe këtu ne duhet bëjmë edhe më shumë dhe duhet bëhet do të mos na vije turp të shkojmë te mjeku, jo vetëm kur lajmërohen simptomat, po do mos doshmërisht të bëhet një ultrazë ose mamografi te femrat. Këtë rast bëhet fjalë për nëse mendojmë për kancer gjirit, pasi që është forma më e shpeshtë e kësaj smundje në Kosovë, por edhe në Evropë. Dhe në Kosovë do të çdo vit identifikohen rreth 400-450 femra me kancer të gjirit të formave të ndryshme, të moshave të ndryshme, me dominim të femrave nga mosha 50-60 vjet, dhe pastaj piku i dytë është pas moshës 65 vjeçare,
dhe numri femrave të reja ndërmoshën 50 qare është më i vogël, por është ajo që është sfiduese për ne është që akoma lajmërohen numri i konsiderueshëm i femrave në stad të avancuar të smundjes, kur smundja do të është ka përparu, ka dhënë shenja evidente të saj, dhe ka kalu jo vetëm në gji, po ka kalu pak më larkë, ka mund të prek në shetullën, apo ka mund të shkuaj edhe në organet tjera më të larkëta, të cilet pastaj ja bëjnë problemet jashtë zakonshme në trajtim të smundjes. Shka kujtetorit je nëllë të femrat shumë, e na që ka me bona meshkujt? Meshkujt, realisht të meshkujt problemi kryesor edhe në Kosovë është që smundjet kanceroze të parat, të meshkujt jenë kanceri, është kanceri mushkrive. Të meshkujt të ndërpresim duanin, të arallojmë. Të bëjmë një aktivit, një jetë më të shëndetshme. Edhe kërë pepin duhonën, a vlenë njëjta? E vlenë njëjta, po të meshkujt problemi është që lidhët ekskluzivisht me duhonë është pikrish mushkria, apo edhe kanceri zorës trash, që lidhët me, përpos bazës genetike, lidhët me konsumimin jo adekuat të ushqimit. Pra ne meshkujt du të bëjmë një jetë pak më aktive, të mos rrim të ankuon ullur, edhe të mos bëjmë do të aktivitete fizike dhe mos të bëjmë një jetë jo të shëndetshme, jetë shumë e stres, me shprehit këqija dhe një ushqim jo normal dhe ushqim... E në mos me pritë, doktor, me fillu një herë me na ukru, të nëjtë tek që atërë me thonë hajde. Me shku të mjeku, po realisht... Jo, duke edhe një, duke, pasi që organizmi njeri të plakët dhe mundësia dëmtimi ti është më e madhe, edhe të meshkujt pas moshës 20-25 vjeqare, du të bëjnë do të kontrolat rutin, e është e preferushme, për shembull, nëse ka ndonjë shej ose ndonjë antar të familjes smut të bëj spaku një kolonoskopi, për shembull, një ekzaminim zorës trash, apo një ekzaminim me një radiografi të mushkrive, të ata duan gjitë sidomos, ata që konsumojnë duan më shumë se 20 vjetë, të bëjnë përposën një rëntgeni thjesht, ndoshta edhe një ekzaminim më të sofistikuar, që ne e themi CT, në mënyrë që sa do pak ta gjejmë nëse kemë mundësi ta zbulojmë smundjen herët. Sa ma herët. Sa po, se kjo është qelës i suksesit të smundjeve, ma linje është pikrisht zbulimi hershëm i smundjes. I hershëm, po. Me gjitha të egzistojnë tashi qindra loje, shkenca kam rri, gogja, një nivel të lartë të shërimit të tyre, për mes barrave, realisht të mjekimit, mjekimit adekuat, po. Mjekimit adekuat. Po. A ka një përqindje për shembull sa mund të mundim, sa përqind të kancereve? Akoma është do të smundjet e malinje, kanceri dhe smundjet e zemrës janë smundjet të cilat shkaktojnë numrin më të lartë të mortalitetit në botë. Në botë. Sot. Por prognoza këtyre smundjeve dhe jetëgjatësia nga këto smundje ka ndryshuar dukshëm këto viteve të fundit, falë zbulimit të terapive të reja, formave të reja të mjekimit, futjes në përdorim të ilaçeve të reja, biologjike, qofshin ato target terapi, terapi imunologjike, pra me modifikim sistemit imun, por prapë se prapë janë terapi cilet shumë kushtojnë, të cilet kanë rrezikshmërinë e vetë, dhe më mira krejt kësaj dhe më lira krejt kësaj është që smundja të zbulohet herët. Herët. Pasi që parandalimi realisht për kancer është problem të bëhet. S'kemi qysh? Ja, me 70% e rasteve ne mund t'i kemi, do të smundja lajmërohet pas një nga këto faktor. 70% e smundjeve do të nuk dihet se çka, po në 30% rasteve janë këto faktorë të rizikut të cilët ne veç i përmendëm, dhe qëllës i suksesit pashtë të bëhet zbulimi i hershëm i smundjes. Por prapë, me qenë se është deshifru kodi gjenetik dhe me terapit e reja dhe shumë sofistikuara, edhe prognoza këtyre pacientët cilët veç trajtohen me terapi onkologjike, ka ndru. Zbulimi i hershëm, janë shkrime, portaleve, të kështu të medjave, të shkruara, për mes analizave të gjakut, të veçanta? Realisht, ne për rastet kur kemi, dhe të prapë, kjo lidhet me bazën gjenetike, nëse kemi bazë gjenetike, mund të bëjmë testime gjenetike, pra nëse kemi një anamnezë pozitive familjare, atëherë mund të kërkojmë një gjen, i cili, realisht dy gjenet, të cilet nëse janë bartë prej prindve në pasars, e rizikojnë, sidomos këtë fjalë nëse është fjala për femrën, por edhe të meshkujt, do të janë disa gjene përgjese të cilet e vendosin personin në rrezik për çfaqjen e smundjeve malinje nëse këta faktorë ndërveprojnë me faktorët e ambientit jashtëm, me faktorët e dëmshëm, dhe kur këta dy kombinohen, atëherë mund të vijë ndaj proces i cili në fund mund të kulmojë me një qelizë jo të mirë e cila pastaj shndrohet në ata të pavdekshme. Ato janë ato problemet të cilet mund të çfaqen tek ne, por me analizë do të rutinore ne nuk mund të gjejmë
do të smundjen për posë rasteve cilat janë më të shpeshta dhe ekzaminimeve që i përmendëm të cilat du të standardizohen dhe duhet të bëhen qofshin ato do të sidomos imazheriket dhe disa analiza laboratorike. Tash tu kanë bërë shumë pacient, vendimi konziliar ekziston? Po. Do të ajo merret të cilët tek ne apo i ndani pacientët e merren në përcjellje njëri nga. Do të ne realisht do të e bëjmë do të mënyrë ekipore dhe pastaj mjeku është mjek i cili e përcjell gjendjen e pacientit varësisht prej patologjisë që ai e ka. Në raport me këta pacient, çështë ka hec? Realisht... E ke pas fështirë fillimin, sigurisht? Shumë. Fillimi ka qenë shumë i fështirë dhe shumë sidus. Je sinonimizu me vujtjet e ty në... Po, edhe akoma vazhdojmë. Do të akoma. Akoma vazhdojmë, akoma ja kemi, do të se cilin pacient gati që ne je trajtojmë dhe se cilin humbje, do të se cili pacient cili më nuk jeton, është një breng për ne dhe është një shenjë në jetën tonë, pasi që i kemë parasysh gjithë ato vuajtje, gjithë ato ditë mira, edhe ato ditë fështira të cilët i kanë pas ata, por me qenë se ne jemi profesional, dhe sot do të është, ajo është rutinu, ne duhet të bëjmë më të mirën për pacientin dhe lidhja emocionale duhet të jetë në rend të dytë, mënyrë që pacientin të trajtojmë dinjitetshëm, mënyrë të adekuate dhe të kemi rezultate sa më të mira në shëndetin e ti. A mban raporte me këta që të llogarisin shpëtimtarin e tyre? Realisht po. Dhe a mund është me përgjegjë këtë kërkesave se ke shumë? Se une... Realisht, më përpiqemi maksimalisht do të jemi në disponim të pacientve dhe qytetarve tjerë cilët ka nevoj për ne, për konsulta, jo vetëm në kliniku ne punojmë, por edhe me mjetet ndryshme të informimit, qoftë me telefon ose me e-mail ose me çfarëdo mesazhi që ne marrim me ta. Edhe rastisun jo vetëm që me ata pacientë cilët i kemi trajtuar dhe cilët janë mirë, edhe kemi lidhë miqësi shumë të mirë dhe vazhdojmë e pim nga një kafe bashkë dhe i çajmë brengat bashkë kështu. Momentet lumtura kanë qenë gjithmonë të ata që keni konstatu që ka te kalu smundin. Që ka te kalu smundin, sigurisht. Po, keni pas raste të vështira në një rast të veçantë. Kemi pas raste të vështira kur do të me dikon që jemi lidhë shumë emocionalisht dhe përfundimin e kemi ditë për afërsisht dhe do të ato kanë qenë momente të vështira kur pacienti vund dhe kërkon, thot, unë kom dëshirë akoma me jetu, sa akoma jo mi ri, ose kështu me radhe, kjo ka qenë për ne shumë sfide madhe. Nikosisht duhet të bësh edhe psikolog, edhe psikoanalist. Dhe... Ato emocionalen do të kemi shumë. Ka një ras Freud i smunet me... Jo, edhe pse do të ne në klinik kemi një psikologe, cila merret me trajtimin psikologjik, jo vetëm pacientit, po të antarëve tjerë familjes, dhe bën terapi individuale dhe grupore, ajo është e pamjaftueshme, pasi që kërkesat dhe nevojat janë shumë të mëdha. Por, ne vetë e realizojmë dhe e kryjmë edhe rolin e psikologut, dhe se cilin nga mjekët cilit punojnë aty në klinikët e ne, e bën maksimumin që pacienti të ndihet rahat, të ndihet mirë dhe të merë trajtimin meritor për smundin cilën e ka. Do më thonë, si nëse cilën lëmi bësh një emër që të adhurojnë, që të duan, që të logarisin thjeshtë si shpëtimtarin e tyre. Në vazhdim e kam një letër, doja ta dëgjojmë bashkë. E kam dëgjuar, të vëshë ma kam të kryu. Jeta është. Jeta është kopratëse në mirësi. Kështu e pa ta tituluar një letër të fundit, kur mendoja se i kam ditët më të vështira të jetës, e ndoshta të fundit. Kur u diagnostifikova me kancer, çdo gjë u nxi para me. Oh, sa kështu vjen fundi, shpejt dhe i dhëmshëm. Filloi drama e rëndë, jo vetëm netët, por edhe ditët më bënë skëtirë. Shkëputje nga çdo gjë. Dilema, çfar do të bëj? A do t'i përballoj dhimbjet? Njerëzit e mi më shikonin me dhëmshuri dhe kjo gjë më rriste dhimbjen. Oh, të menduarit se do vdes me vdiste dy herë. Cilin zota dëgjoja e ta merja të arsyes? Të zemrës, jo se jo. Shpesh i thoja vetës, zëri zemrës,
të jepni mundësi, por vetëm në ëndët, që të mendosh se ka kohë pa fund. Ta shihja që ishte vonë. Si duket kisha ndruar ato që nuk realizohen dot, e sidomos nëse vënohesh. Në tërë këtë vojtje që, o Zot, nuk përshkruhet, të takova ty, që përveç profesionalisht, më dhe shumë kurajo. Takimi me ty ishte drita në fund të tunelit. E filluam luftën bashkë, dhe kur s'do të harroj përkushtimin tënd si doktor, si profesionist, si njeri. Në netët skëter që i kaloja, kisha një shpresë. Në minutat kur mendoja, më mirë të vdes, se aty do të gjej prehje, dhe aty do të përfundojnë dhimbjet që ishin fizike, por larg, larg ma trauma ato psiqike. E mendoja, doktori Liri do të më shpëtoj. Fillova të përgatisa manetët, këshillat për fëmijët, por më dukej që kur s'do të arrija t'u afrosha të gjitha. Më dukej vonë, o Zot, sa vonë. Si s'kisha vepruar më herët, si s'kisha folur më herët. Tragedia rëndë, që rëndohej edhe më shumë kur mendoja, meditoja pa asnjë shpresë. Po ti nuk hoqe dorë dhe luftove bashkë me mua dhe me pacientët të tjerë. Tani jam mirë, tani mendoj se ja kemi kalu. Shpesh mendoj për gjithë juve stafin mjekësor në onkologji, e sidomos për ty, doktor. I lumi ti që ndihmon e shpëton njerëzit, i lumi ti për jetën tënde. I lumi ti për shikimin tënd që e ke plot shpresë. Zoti i madh të bekoft për çdo hap që ke bërë, të më shërosh. Sa lot kam derdhur nga dhimbja, nga friga. Të dyja këto i vrave dhe unë tash qaj shpesh, për qajnë nga gëzimi. Shumë të falimderit, doktor i Lirë. Bukur për të falimderojnë, ha? Falimderit shumë. Edhe kur pështojnë, shumë mirë. Sa po më nëshmu marrë me shkencë? Po përpiqemi maksimumin me bo, po meremi me ato kushtet që i kem ne, duke u trajnu, duke shku në përësëm kongreset të ndryshme të onkologjisë, edhe duke provu me botu dhe na diçka të mirë, edhe me marrë rezultate, duke i grumullu disa rezultate dhe pasaj të shofim tash, do dali me disa publikime tona dhe të shofim. Pa atje në fiziologjia aty në qelizave që i ketë, në fiziologjinë aty në thuju, mos livretni, rrinin qatë drejtim se na... Ajo qelësi mjekësis është fiziologjia. Realisht, dukur ta shofim se një moment është ajo që një qeliz merë kahjet keqe dhe pasaj përfundimin e ka të keqë. Me qënë se ne e kemi studiu fiziologjin gjatë gjithë kohës dhe jemi mishru me fiziologjin, atër edhe onkologjia ka arë si pjesë shtese saj dhe duke u bazu në funksionin normal të qelizës, e kemi pas pak më të letë me kuptu dhe që është patologjike dhe si të mrim dhe të rezultatët tona.
Zonja juaj është doktores, e nderuar, e respektuar dhe kush kujt pini më në shumë të drejtim? Realisht, ajo është shtylla e familjes dhe ajo ka një rol të jashtëzakonshëm dhe një përkushtim të jashtëzakonshëm për familjen. Ajo është nën e katër fëmijëve dhe së fundin e kemi edhe binjak dhe ka bërë një punë të dhe ka bërë punë të jashtëzakonshme, me qenë se unë gjatë gjithë kohës kam qenë në zonën dhe jam vazhdoj të jem me pacient dhe me pjesën tjetër akademike. Ajo do të ka sakrifiku gjithçka që përpos djalit dhe vajzës që tash janë rritë, edhe me dy fëmijë tjerë do të me ndihmë edhe të familjes, edhe të prindëve të mi, edhe të prindëve të saj, po sidomos me impenim të saj maksimal, gati do të ne jemi duke rritë fëmijët në mënyrën si pas neve mirën, më të mirët mundshme për ta, me shumë sakrificë dhe shpesojmë që edhe ta një ditë të bënë njerës të mirë dhe të kontribuojnë shumë për Kosovën tonë. Në kohën e lirë, çfarë po mundesh me bë më shumë? Me lezu? Realisht, pak lexoj dhe pak merrna me aktivitet sportiv, kam merak futbollin. Apo? Po, dhe pasione ku pas gjithë kohës. S'ke fol, unë po lypi dikun me himin i ekipës. Jo, unë kër kam qenë i ri, kam mendu që kam u bo futbolist. A njëve mi ri sa fa? Kër kam qenë i ri kë, qa me thonë unë e pastaj? Po, pastaj e më gëndu dhe e kam vazhdu dhe e më bo mjek dhe tash luj me shok një herë njafë, tash dhe me luj të futbol. Shumë e bukur. Për qef, për hobi. Luj mirë, jam e raklim futbolit. A vërtet? Po. Sa të thëshin Naimi si Iniesta. Unë e 50 vjeti në Iniesta 30 si një, jo Iniesta si une. Iniesta është ndërlitarët më të mirë që ka. Iniesta është ndërlitarë jashtë zakonshëm. Unë edhe për cjeli futbolin kështu. Edhe e gëzohëm shumë, kërë Kosova lunë mirë shumë, edhe kërë më rinë rezultate, edhe jemi shumë krenarë për këta djemë të Kosovës, cilët ndo njerë edhe nga dëshprojnë, por japin maksimumin e vetës për me ungritë aty ku duhet. Qasë sa mujnë edhe me kapacitetet që i kanë, absolutisht. Pasta i kemi ata ndeje. Edhe ekipët tjera. Po, nga këto ekipët tjera cëllën e tënë? Kosovës më mendojnë. Ja, në këto. E, unë jam pak shtu, jam një fan si flak të i Barcelonës. Barcelonista? Po. A, që në kemi bashkë. Edhe përse mu ma linë Barcelonë, jo Barcelonisti? Po, jo Barcelonisti mas luftës. Po, dhe ma herët. Gjithë. E mua ma shumë, ma ka lidhë Krojfi, kur jëmë konë shumë, pasta edhe më vonë, edhe në fond të Mesi. Edhe gati shkova të Paris Saint-Germain, që s'kam asë një emocion për të. Ja, nuk bënë mëndru ato. Ja, nuk bënë mëndru. Mesi është letari jonë, letari jashtë zakonë shumë i Barcelonës dhe du të më këthinë Barcelonë. A du të më këthinë Barcelonë? Shumë inteligent. Dhe futbolin inteligent aty bëhet, të Barcelona. Ska fja. Akoma, edhe kur janë keqë, futbolin inteligent. Ashtë një krize vogël, po të i kalohet. Aty bëhet. Të uroj shumë suksese në doktoratën tënde që je. Po, në fiziologjia? Po. E kombinume me onkologi. A e kombinume me onkologi? Po. Me imunoterapi. Atër kështu, do të bëjmë kur doktoresh, do të festojmë bashkë me doktoreshen këtu në Odeon, sepse unë realitet këtë rubrike kam titulu tash nga dy, raportet të dy, burë e grua. Edhe ata që e qojnë mirë, edhe ata që se qojnë mirë. Realisht e ata që e qojnë mirë ma shpesh duhet. E njoni më tha, po burë e grua nëse thua, a me të parën, a me dytën, i thash, që ato që e ka, kur që e ka. Njafton njënë me qenë. Prof, doktorin të rumë. Ishte knasi që të kisha musafir. Ja më ndu sepse vërtet ajo zonja në letrën që nga ka shkru të ka thonë i ljumi ti për vetën tonë. Unë thamë si puna jote të ljumë të na që të kemi. Të falimderit shumë që ishe sonte me neve. Ishte knasi. Falimderit shumë.